To Thith. To Thith. Do you know how long it takes? Couple of hours. 6 hours or 7 hours. Are you ready for it? Yes, yeah, sure. Well, sure. Yeah. Where are you from? We are from Denmark. Yeah, Copenhagen, Denmark. Ah, okay. And how long have you been in Albania? 3 days now. Yeah. Who told you about Albania? I mean, it's actually very popular in Copenhagen to go hiking in Albania and like for Eastern real? Europe. Yeah. So just yeah, we just heard about that it should be a very nice and beautiful place. And what is the most attractive thing that you have seen till now? The river. Yeah, the river. The Turkish and river. And the mountains are so beautiful because Denmark is like this all the way. So it's just amazing and beautiful. Jemi marrë ditin i cili në përdhëm na tregoi diçka, por që shëtit në çdo mal, në çdo breg, në çdo shteg të Shqipërisë. Ne kemi 8 ditë kënej në veri, kemi shku lumi Shadës, kemi bërë Maja Boshit, Rozit, sot kemi qu sa njerëz ke Jezercën. Po. Nesër do ikim në Theth. Kemi njerëz në Holland, Gjermani, Finland, Amerika, Chile, England, Latvia. Vendi preferuar? The North. Very well. I kam qenë në jug, I kam qenë në North Macedonia, në Malizi, të gjithë të pëlqejnë në the North. Gerti, how are you? Good, Gert. Very good. Yeah, Gert, nice to meet you. You seem so Albanian. thank you, I guess. You know any word in Albanian? Mir po. Faleminderit. Gazuar, faleminderit. Gazuar. I know that you have been living in Albania for 3 months and have visited all the places, touristic ones and everything else. What is your favorite spot in Albania? Big mention to the south, but I love here the north. It's so unique. I love the cold water, the beauty of the greens, how difficult these hikes are. Your favorite food? My favorite food, I just like when they bring a lot of food to the table and you get to pick a little bit of everything. The beef is very good, the potatoes. Is Albania expensive in your vision? No, I came here last year, but I can see small changes. But it's not a problem at all? No, it's still a very good place to come. Everybody should come. Have you told your people to come and visit Albania? Of course, of course. My Instagram is full of Albania. Hola, ¿cómo están? Hello, ¿qué tal? ¿Y ustedes eran de? Canarias. Brian Gaish with Canarias. Esta es la primera vez que venimos a Albania. Es nuestro tercer día en el país. Aterrizamos en Tirana y después viajamos hasta Balbón. Y vinimos aquí para hacer un poquito de trekking y conocer las montañas, porque en España se conoce esta zona como los Alpes albaneses. Çfarë punon ti në Spanjë? I'm content creator, influencer, about healthy food, so that's why we like hiking and trying new gastronomy. And we like Albanese food. We love it. Po çunat shqiptar. Papos, really strong, really altos. Do martoheshin në Shqipëri? Who knows? Quién sabe. Thank you.
I gjithë dërmiu që ka transferuar këtu, bësha kapo, vërtet që ka shumë njerëz, ne gjatë shtegut që jemi, dhe kemi kapur më në fund majën, aty është Lugina e Valbonës, në qafë Valbonës kemi mbritur, dhe kemi takuar shumë, po shumë, belg, holandez, gjerman, spanjol shumë, gjithashtu spanjol, gjerman, kinez, kili, dhe të vetëmi shqiptar, të parin e venit e thujmë ne, e thujmë ana. Çdo vit më shumë që rikthehem në këto zona, në këto male, në këto alpe, shoh më shumë pjesëmarrje, më shumë njerëz kel. Dhe pothuajse të gjithë tuaj duket vetja si një vend, si një tokë tuaj, jo në Shqipëri. Aman fush atje i ke krejt shqiptarët. Po, realisht tendenca më e madhe për të bëu hiking, për të bëu ecje, normalisht është nga thujtë, do të thënë sepse shqiptar, ndoshta te shqiptarët akoma nuk është as trend, po as kulturë, të thënë vërtetën. Sepse përgjithsisht edhe ato që vinë në Valbonë gjithmonë pyesin edhe para se me rezervu çfarë mund të bëjmë. Unë gjithmonë ju them, a e keni pa Valbonën? Jo, se kemi pa. Po ti hajde shif Valbonën, pastaj do ju sugjerojmë një diçka, pastaj mund të googulloni, mund të gjeni një shteg, një mundësi, e kupton? Po një ndër mundësit mund të jetë kjo që bën mes atë, që është fantastike, nuk është dash shumë e vështirë për të bë. Sa kohë na mbajti ne? Si ishte për ju? Ishte fantastike, ishte dhe e thjesht, me disa ndalesa, jo shumë ndalesa të mëdha, po ishte me vërtet shumë e thjesht, po. Kel, me që le të themi un jam një gjenerat pak më e re, pak. Dëgjoj shumë pak të flitet për ndoshta na ka mbetur akoma tek mua dhe Halili dhe tek Kreshnikët, tek legjenda. Ku i keni TikTokerat more? Ktu, a keni TikToker, a keni Instagramer? Si thash më parë, është çështje kulture, nuk e kanë për shembull, ti thua dikujt që kemë bëu ecje 3-4 orë, oh jo, unë se bëj dot këtë për shembull, ose ja thash unë miqvet mi. Se bëjmë dot. Janë të tmerruar. Ama janë surprizuar edhe ato fotot edhe videot e tua kanë marrë dhën në Instagram. Do t'i shohin dhe do t'a ndaj pa tjetër si eksperiencë, sepse është unike dhe mendoj që edhe për kulturë shpirtërore, edhe për emocionet duhet provuar njërë në jetë. Për të ndarur dhe për të folur pak për veriun në raport me atë që ofron, sa i takon aventurës, turizmit aventurës, ekstremeve, sepse gjithë këto maja që na rrethojnë ne kanë veçantit e tyre, kanë rrugët e tyre që shkohet, shtigjet e tyre që shkohet. Dhe janë të gjitha të markuar, janë të gjitha në për sajtet e eksplorusve të njohur, me famë. Peak of the Balkans, për shëmbull, është një nga shtigjet më të njohura. Qëfar eksperiencë është Peak of the Balkans? Shiko, është eksperiencë shumë e veçantë dhe shumë unike, realisht, sepse ti në këtë Peak of the Balkans mund të shikosh, përveç se kalon tre shtete, Shqipëri, Kosovë, Malzi, po hasesh, do më thonë, eksperiencat ndryshme. Për shembull, po ke eksperiencën e hotelit, ke eksperiencën e bujtinës, ke eksperiencën e stanit, po ke eksperiencën e të fjeturit në tenda, ke eksperiencën e liçeneve që janë përgjatë shtegut, për shembull, që mund të lahesh. Liçenet akullnajor në Maja? Po, në disa pjesë të shtegut janë. Ujvarat, Burimet, pastaj boronicën, këto frutat e pyllit, si lule shtrydhet, mjedrat, si që gjetëm ne, si që angër mjedra rrugës. Dhe me thonë, përvesh natyres, ke edhe disa gjyra tjera që realisht të bëjnë të ndihesh, kupton, një bot... Të humbësh me natyres, se janë 8 ditë në rastin më të shkurtër. 8 deri 9 ditë zgjatë. Hasesh edhe në atë eksperiencën që... të këthen nështa për këtujt, i këthen shumë vite mbrapa, ose për disa ndështa se imaginojnë, për shumë se në disa vendet ke njërës që jetojnë akoma si për para, kupten, që dalin bjezh me stane, me bakti, blekturi, po mund të ashjosh edhe atë ushimin, dhe me thonë, se dhe mos në bjezh të tërpojës, pjesa me madhe e fshatrave tërpojës, shpërngullin me bakti në gjatë sezonit verës në bjeshk, është fantastike. Mendoj kjo është vlera e këti vendit, e kupton që qiosh ajri, natyren, ushimin, për këto du të vish, të bësh një aktivitet, si që bëmë në e sot, mund... Sa e në temperatura të sot këtu? Se ne imi knashur gjithë rrugën, ma dje... Kush po pyt për temperatura, frynë era, të freskon, të fladit? Shtu që... Kotë sësha është preja, duat jetoj në malë. Trafik me turist në përmale dhe mund të imaginoj si
ka qenë në kohët e shkuara, në mbrapa, në histori, kur ti po më tregoje Kel që ky shteg ka qenë i frekuentuar, i përdorur, i zbuluar, i hynte në punë të gjithë tregtarëve, ata që bënin kalimin nga Thethi në Valbon, apo jo? Po. Realisht ky shteg, siç thamë më përpara, po edhe siç takuam, edhe siç po takojmë, edhe siç po shohim, po mbledh turist nga mbar bota me mira në sezonin e verës. Dhe jo vetëm. Po ky shteg realisht i ka shërbyer gjithë malësisë Gjakovës për tregti, më thonë ka lidh malësinë e Gjakovës, ka lidh me Shkodrën. Dhe për këtë ka dhe një lloj historie, e kupton, sepse i ka shërbyer komplet një zone për të bërë tregti, për të marrë, për të dhënë martesa, shkursira, do me thonë... Merë një nusë dhe në kalonin për këtu? Po, kanë marë, po. Po për shambull, këto të Thethit me të Rogamit, këtu me fshatin në gjitë, do me thonë, kanë shkëmby, kanë marë... E kalonin nusë në qaftë Valbonës. Po, diri këtu, për shambull, e për cilë të nga Thethit në zhjushin nusën këtu, ato vishin tu, bëjke pjekja u qumë të në atë ko, edhe pas taj undashin, mërshin nusën, ose dëshin nusën, se cilin shpit vet. Ti... E ke gjetur nusën nga këtej nga Thethi? Jo në male, jo. E ke në detë? Në fushë, në detë.